ndoshta shqiptarët e kanë si hobi për të mbjell kanabis dhe jo për të mbjell speca e domate, apo shafran, jo mor zotri. Sepse nëse mbillet kanabis nga veriu në jug, kjo mbillet thjesht e vetë sepse incentivohet nga qeveria. Incentivohet nga gjithë ajo që kemi thënë. Nuk do mbillet me kanabis. Do vazhdojmë ne. Tjetër, ne vjen policisë drejtuesit kryesor. E katërta cila është? E treta është kanabis, e katërta cila është? E katërta. Pika, po, e katërta është ajo që ka të bëjë me ligjin e vettingut të reformës drejtësi, që do të bëhet sipas një pakete plot, që është më tepër e parlamentit se sa e qeverisë. Në rregull. Gjë. Po. Tani ka e fundit çfarë më ta mbyll? Që do të thotë, ajo që do duhet kuptuar nga çdo kush është të tre këto probleme që thash. Kanabizim, kriminalizim i strukturës shtetërore dhe mosmbajtje dot e zgjedhjeve të lira kanë vetëm një shkak. Qeverin e Diramës. Hiqë Diramën, mjafton 81% punës e ke bërë. Pastaj, kjo qeveri e re. Po po iku vetë Dirama dhe caktoni tjetër, nuk quhet. Si ta bëjë? Atë vetë sozin e vetë. Ja pra një mundësi, doli dje live po, jo që ka thirrur Melinda Meksin për të. Mirë, nëse ai mund vazhdoj me. Ajo çfarë tha zoti Bash është e fare e qartë. Jo një qeveri bis që e bën Rama. Po një qeveri ku të gjithë do japin okay. Ku japin të gjithë? Ka që thjesht për të kuptuar. Gjatë lutem ndonjëherë. Do të jemi serioz. A unë shtoj edhe një gjë asaj? Po. Të shtërisi dhe ekonominë ta çojë 10% në vit. Qeveria teknike do të bëjë tërë ato që thotë ky, na japi dhe bollokun. A do shpëtojmë? Kështu thaj. Shiko, në qoftë se jam me këtë absurd, kot ma ke thirr këtu. Qeveri teknike zotri është objekti përcaktuar. Këta kanë thënë janë për zgjedhje. Pa të drejta të tjera ngjëra? Dal, dal, ai ka thënë nuk ka shumicë ajo. Unë jam parlamentarët janë të tjerë, le të thonë këta janë të gjimprinuar. Janë parlamentarë. Ka të drejtë kjo qeveri të jap koncesione për shkakun? Atë do t'ja japi mandatin kur t'ja japin atje. Ka pra mund t'ja limitoj këto mandat. Mund t'ja limitoj të gjitha. Problemi që ndron këtu. Problemi që ndron këtu. Këta kanë kërkuar qeveri teknike për zgjedhje dhe nuk kanë thënë teknike. Ky thotë është kështu. Unë them edhe këtë tjetra. I kërkoj Ramës që na të japin një qeveri teknike që ai të na zëri 100 na nxjerrin 100 mijë ton peshk, të rrisi mishin, prodhimin e mishit, të rrisi dhe ai vetë apo sjell vetë. Qeveri teknike është moment krize. Duhet na caktojnë se cila është kriza. Kriza kanë thënë që është janë zgjedhjet. Në rregull. Unë e di që zgjedhjet janë krizë, por nuk ka filluar sot. Zgjedhjet kanë filluar krizë që në momentet e mbas referendumit. Gjithë zgjedhjet e tjera që janë bërë kanë qenë jo normale dhe të manipuluara. Mirë, unë kam qenë vetëm zgjedhje manipuluara. Të lutem edhe një herë. Po sigurt thotë, nisim me këtë moment për ta zgjidhur këtë krizë vazhdueshme. Po. Vazhdojmë edhe një herë. Se do vazhdojmë edhe një herë. Por çështja është që e di pse ndryshoi ngjyrën si kameleoni, se nuk e kanë tek zgjedhje qeveria teknike. Se Rama mund t'ja u lëri qeverinë teknike në dorë, se Rama nuk është i pavarur. Për vettingun, do ta lëri qeverinë teknike, nuk diskutohet. Ajo është impossibilitet absolut ta mendosh, sepse nuk mund dali kundër politikës amerikane. Pra, problemi është që qeverinë teknike është që e bëri qeverinë teknike do vën për vettingun këtë tërë. Le të thotë ajo do të një zarf, do vën atje. Në qoftë se nuk vën atje le të shpallën anti-amerikan. Pra edhe një herë. Po kanë pjesën prapë, më dole nga pjesa. Ju lutem edhe një herë, ju lutem. Jemi këtu tani, qeveria teknike, çfarë mandati mund të ketë? Edhe një herë. Po ka deklaruar Basha. Do këta kanë kërkuar vetëm për zgjedhjet. Jo, edhe vettingun. Edhe vettingun, qeveria teknike, po çfarë vettingun, vettingun. Që shkojnë votojmë dhe vettingun. Po çot. Jo, vettingun. Edhe një herë, vettingun nuk ka, nuk ndryshon ligjin. Vettingun ka një komision. Qeveri. Do bëj vettingun nga para. Por ne po themi çfarë ka deklaruar. Qeveri teknike plus vetting. Do ka deklaruar jo me këtë ligj që është tani. Bash. Me atë që do të sillni me si paket ka thënë. Këtë që kanë votuar. Cilin? Kjo që është votuar. Po këtë pra. Por nëse shiko, si është Ongjela mos më këtu. Si është qeverinë teknike? Çfarë zgjidhje mund të kemi këtë rast? Shiko, mos flasi. Mos flasi. Po të më pyesësh mua. Po të pyes ty. Si një individ me optikën time që shoh këtu, nuk ka nevojë fare për qeverinë teknike. Në zgjedhjet nuk e garanton dot qeveria teknike. Zgjedhjet i garanton pushteti i lirë gjyqësor. Pushteti gjyqësor Saliu e ka. Problemi është që këtu nuk ka pushtet gjyqësor. Pra nuk ka garant, nuk ka arbitër. Pra, po të kishte arbitër, do ishin gjithë normal. Por këtu s'ka arbitër. Gjyqësor bëhet gjithmonë me kryeministrin. Edhe një herë. Po, me sa di un bëhet gjithmonë me kryeministrin pushtetit gjyqësor në Shqipëri. Atëherë gjeni arbitrin. E hyn këta në zgjedhje sikur ti marri përsipër BE-ja me Amerikën që ti u bëj zgjedhjet? Normal. Po ti nuk hyn këta. Pse jo? Jo atje do vej. Ku ta gjejn? Atje do vej. Atje do shkoj. Ajo është me sakta.
Lorenz. Ajo është më saktë. Po ju thoni që prishet, ajo do thoni që cënohet të pret, cënohet të cënohet ajo. Cënohet. Lorenz, ti tani ka një cënohet sovraniteti. Po, tashmë të aksionit të opozitës e cila ende nuk është konkrete në atë çfarë kërkon, sepse është vetë mandati që po i kërkohet qeverisë teknike, po, domethënë sidomos dy kolonat kryesore të saj, lufta kundër krimit të organizuar, lufta kundër drogës, është nuk mbyllet dot me mandatin teknik të një qeverie, po është mandat politik. Dhe për këtë arsye janë të lutur të shkojnë në zgjedhje, ta mposhtin majorancën aktuale pikërisht me këtë kalbete.